Britania e Madhe po përballet me një tjetër ndryshim të madh politik. Kryeministri Keir Starmer ka njoftuar se do të japë dorëheqjen nga drejtimi i Partisë Laboriste, duke i hapur rrugën zgjedhjes së një lideri të ri para rikthimit të parlamentit në shtator. Në një deklaratë emocionale përpara rezidencës zyrtare në Downing Street, Starmer tha se kishte dërguar mesazhin e partisë së tij dhe se e pranonte vendimin me dinjitet. Ai theksoi se çdo vendim gjatë karrierës së tij politike ishte marrë duke vendosur interesin e vendit në radhë të parë. Kryeministri u ndal edhe te jeta personale, duke thënë se pas largimit nga posti më i lartë në vend, do t'i kushtojë më shumë kohë familjes, bashkëshortes dhe fëmijëve të tij. Dorëheqja vjen më pak se 2 vjet pasi Starmer fitoi një fitore bindëse në zgjedhjet parlamentare, duke premtuar stabilitet pas viteve të trazirave politike në Britani. Megjithatë, gjatë muajve të fundit, mbështetja për të dhe për Partinë Laboriste ka rënë ndjeshëm. Procesi për zgjedhjen e pasardhësit do të nisë në 9 korrik. Emri që përmendet më shumë si favorit është Andy Burnham, kryebashkiaku i Greater Manchester, i cili konsiderohet një figurë me përvojë dhe aftësi të forta komunikimi. Pozitat e Burnham u forcuan pas një fitoreje të rëndësishme politike javën e kaluar, duke i dhënë shpresë shumë deputetëve laborist se ai mund të rikthehej mbështetjen e humbur të partisë. Me largimin e Starmer, Britania pritet të ketë liderin e saj të 7 brenda vetëm 10 viteve, një tregues i paqëndrueshmërisë që ka karakterizuar politikën britanike gjatë dekadës së fundit. Tashmë, vëmendja është përqendruar tek gara për pasardhësin e tij dhe drejtimi që do të marrë qeveria në muajt e ardhshëm.